Në Shqipëri duket se jeta e njeriu të shkëthyer në mall pa vlerë. Mjafton që të përditësohemi me kronikat e aksidenteve rrugor dhe do të shohim se numri i viktimave është rrëngjethës. Edhe pse kushtet e infrastrukturës rrugore kanë ardhur duke u përmirësuar, sërish rrugët përgjaken duke marrë jetë njerëzish. Pas këshyrjes së vendit të ngjarjes, komunikata për shtypje nxjerr nga policia e shtetit rezulton si shkak të aksidentit shpejtësimi jashtë normave të lejuara nga ana e drejtuesit të mjetit apo shkeljet e rregullave të qarkullimit rrugor nga ana e viktimës. Qoftë edhe në një rast të vetëm, nuk kam dëgjuar se shkaku aksidenteve të jetë rruga, e cila shpesh të ngre kurthe diku në ndonjë kthes. Nuk janë të pakta rrugët tona nacionale, urbane dhe interurbane, të cilat kanë mungesa të theksuara të sinjalistikës rrugore. 10-12% e vlerës së një projekti rrugor që i jep investitori kontaktuesit është pikërisht për plotësimin e elementëve të sigurisë rrugore. Fakt ky që është shumë larg nga ajo çka shohim përditë në rrugët tona. Dhe shpesh dhimbjen e mbysim me fjalët. Kështu ishte e shkruar.